janë formalizuar procedurat ndërmjet operatorit të sistemit të tregut dhe operatorit të sistemit të transmitimit shqiptar për themelimin e bursës shqiptare të energjis elektrike. Aksionar të Alpex janë ose të me 57.25% të aksioneve dhe kost nga Kosova me 22.75%. Por qka është saktësisht Alpex? Bursa Shqiptare e Energjisë Elektrike garanton konkurencë në tregun e Energjisë Elektrike, ndikon në rritjen e sigurisë funizimit me energji elektrike dhe shfrydzimin më efikas të kapacitetëve ndërkufitare. Qmimet e Energjisë Elektrike pritet e ullën për qytetarët e të dyja vendeve. Fejzu Laho i ka konfirmuar rtk rëtëkës se janë në bisedime edhe me shtetet të tjera për të bërë pies e bursës së përbashkët. Në këtë kuadrë e kemi edhe një program i që dhe është i mbështetër nga USAID-a dhe Naruku, e për cilin jemi duke punuar ngushtësisht edhe me Macedonin, po edhe me Greqin, që në një tarë metaforë të kemi edhe një bashkim të tregjëve me, me Greqin. Alpex do të filloj me operimin e tregu të ditës në avans në Shqipëri dhe me pas brenda një periudhe dë mujore do të operoj me bashkimin e kti tregu me atë të Kosovës. Si pas kalendarit, i energjisë elektrike për tregun e ditës në avans për Shqipërin do të njisë për gjatë gjysme së dytë të vitit 2023.